Nëna do me nënda nga burri. Ka një kushërir, ajo merë dhe të me lafe dhe i shpip gjera për burrin tim. E nëna ime i beson të tjerët, e kuritem që kjo është e vërtet, mu nuk më beson. Unë kam një jetë shumë të mirë me burrin tim, po nëna beson fjalë të tjerëve. Që në këto njërez, më, këta nuk janë njërez. Këta nuk janë njërez, pasha Allah. Nuk futen në klasën e njërezve, këta njërez. Harron kjo mamaja, harron kjo që pejgamberi sa se më ka thënë, është e mallkuar ajo femër që ftof burrin nga gruja e vet, apo grun nga burri vet, që e ftof, i thot në idlaf, që e ftof. E jo mo kjo që i thot ndahu, se më kanë thonë njerëzit mu. O, Zot na i pësabër, o Allah.